Numri i fëmijëve që kanë probleme me shikimin po vjen në rritje nga viti në vit. Mjekët e shkollave që po kryejnë depistimin e shikimit tek të gjithë nxënësit në arsimin 9 vjeçar, thonë se 1 në 8 fëmijë të grup moshës 7-15 vjeç kanë vështirësi në shikim. Syri dembel është ai që po evidentohet më së shumti. Ka kaluar në filtr thuajse të gjithë fëmijët e shkollave 9 vjeçare dhe është për të ardhur keq që shumë fëmijë kanë rezultuar me vështirësi në shikim. 1 në 7-8 fëmijë është zakonisht është me vështirësi në shikim. Mjeku kërkon që si prindërit ashtu dhe mësuesit të jenë më vigjilent në identifikimin e fëmijëve që kanë probleme, por që ende nuk janë në dieni. Fëmijët që kanë vështirësi në shikim lodhen shpejt, i largohen librit, mund të referojnë dhimbje koke, skuqje të syve, picërim të syve. Prej kohësh ekspertët kanë dhënë alarmin se përdorimi me kohë të gjatë i pajisjeve teknologjike po çon në dëmtim të shikimit. Kjo tashmë është e vërtetuar dhe me studime, që përdorimi për një kohë të gjatë i pajisjeve mbajtja afër tyre, përdorimi në vende të papërshtatshme, dëmton shikimin e fëmijëve. Dhe ndërkohë ne gjithë e dimë që raporti i lojës në natyrë me përdorimin e pajisjeve ka ndryshuar. Nëse fëmijët dikur kalonin më shumë kohë në natyrë. Për të kapur në kohë problemet me shikimin që për vitin 2022 ka nisur aplikimi i programit kombëtar të depistimit të shikimit në të gjitha shkollat 9 vjeçare të vendit. Të dhënat paraprake të publikuara nga Ministria e Shëndetësisë për këtë vit shkollor tregojnë se 55.030 fëmijë kanë kryer kontrole dhe 7.336 fëmijë kanë rezultuar me problematika në shikim, të cilët janë referuar tek mjekët specialistë.